dy fëmijëve që u dosh me benzinë nga bashorti i saj ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Autori i krimit vjen të jetë në arratim. Një vajzë 15 vjeçare përdhunohet pasi u mashtrua nga një i ri. Agresori ishte në arrest shtëpie i akuzuar për vrasje me dashje të mbetur në tentativë. Kryeministri Rama mbledh qeverinë në Dajt për të diskutuar prioritetet e vitit elektoral, ndërsa nesër pasdite niset edhe sesioni i ri parlamentar. Mungesa e sipërfaqeve të tokës bllokon investimet në sektorin e energjisë së rinovueshme, propozohet shfrytëzimi i kullotave shtetërore. Dy shtatori shënon startimin e sezonit të ri në Vision Plus, surpriza në ekran me garën e talenteve, mbrëmjet e humorit dhe spektaklin e Champions. Mirëdita zonja dhe zotrinë, do të jemi së bashku në edicionin e lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Nëna e dy fëmijëve, djegur me benzinë nga bashkëshorti i saj me të cilin po divorcohej, ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Autori i krimit nga ana tjetër vijon të jetë në arrati dhe nuk është kapur nga policia e Korçës. Burimet të policisë bën të ditur se gruaja është kërcënuar edhe herë të tjera që të mos divorcohej. Zbulojnë detaje të reja nga ngjarja tronditës së shtunës në Korçë, ku bledar trëndafili tentoi të digjte bashkëshorten e tij me benzinë. Burime pranë grupit të hetimit thanë se autori i dyshuar i ka telefonuar bashkëshortes së tij duke i kërkuar të dalë nga banesa për të sqaruar diçka. Ata janë takuar disa metra poshtë banesës që Melisa Trëndafili kishte marrë me qira dhe jetonte me fëmijët. Pasi janë takuar, ata janë ulur në shkallët e një shtëpie private. Papritur, bledar trëndafilia ka spërkatur bashkëshorten e tij me benzinë dhe me shpejtësi ka vënë flakën. Duke qenë fare pranë ndërtesës private, Melisa Trëndafili ka trokitur në portën e kësaj shtëpie dhe në ndihmë ka ardhur një grua 65 vjeçare, e cila jo vetëm ka arritur të heqë rroba që kishte veshur, por dhe ka mjekuar me barna rrethanore shtëpie. Me pas e ka veshur me rroba të tjera dhe ka lajmëruar ambulancën dhe policinë. Burime pranë këtij grupi thanë se bledar Trëndafili dyshohet se ka qenë në gjendje të dehur, ndërkohë që policia ende nuk ka mundur të arrestojë atë. Të njëjtët burime thanë se autori i dyshuar ka takuar dhe tre herë të tjera bashkëshorten e tij, aty ku ajo jetonte me qira, për t'i kërkuar të heqë dorë nga divorci. Një vajzë 15 vjeçare është përdhunuar në Tiranë pasi u mashtrua më parë nga një i ri 22 vjeçar. Agresori quhet Kevin Cungu dhe ai ndodhej në arrest shtëpie, edhe pse akuzohet për vrasje me dashje të mbetur në tentativë dhe për armbajtje pa leje. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Tiranë ku një 22 vjeçar ka përdhunuar një vajzë të mitur 15 vjeçe. E reja ishte njohur fillimisht në rrjetet sociale me Kevin Cungun, ku pas disa komunikimeve ky i fundit e ka ftuar në banesën e tij. Pasi e mitura është futur në shtëpi, ai ka kërkuar që të kryenin marrëdhënie seksuale, kërkesë që është refuzuar nga 15 vjeçarja. Kjo nuk e ka ndaluar të riun, i cili edhe pse ishte në arrest shtëpie, ka ushtruar dhunë fizike dhe ka përdhunuar vajzën e mitur. Kjo e fundit pas ngjarjes ka bërë kallëzim pranë komisariatit nr. 4 në Tiranë e me pas policia ka arrestuar agresorin. Kevin Cungu është një emër i njohur për policinë dhe drejtsinë, vetëm 22 vjeç, ai rezulton me një të shkuar kriminale të pasur, pasi është arrestuar më herët për krime të rënda. Cungu njihet si një person me precedent penal, i dhunshëm për dorues alkooli dhe i drogës. Në vitin 2021, ai tentoi që të vriste me armë zjarri shokun e tij Recep Gjelin në zonën e 5 Majit në kryeqytet. Ata së bashku kishin konsumuar alkol dhe lëndë narkotike dhe me pas kishin nisur debatet. Kaq ka mjaftuar që Kevin Cungu, në atë kohë 19 vjeç, të nxjerr pistoletën dhe të tentoj që të vras shokun e ti duke e lënë të plagosur. Pasi u kap nga policia, Cungu u përball me drejtsinë ku u dënua për vrasje mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje, por para pak kohësh Cungu ka lënë qelinë dhe ndajti gjykata vendosi ta liroj nga burgu duke e lënë arrest shtëpie. Mister mbetet për momentin se si një personazh i njohur i krimit, i akuzuar për dy vepra penale të rënda për krimin ndaj personit, të lehtësohet dhe të lirohet nga burgu. Kevin Cungu është vëllai i Markelian Cungut, ky i fundit është autori i qindra vjedhjeve. Krimin e fundit e kreu teksa u fut për të grabitur familjen Lazën e Allias, ku dhe plagosi pronaret e banesës. Markelian Cungu u kap në Kosovë dhe më pas u ekstradua në Shqipëri, ku u përball me drejtsinë për krimet e kryera.
Gjykata e Korçës ka lënë në burg 71 vjeçarin që tentoi të abuzonte seksualisht me një vajzë 9 vjeçare në fshatin Sheqeras të Maliqit. Prokuroria kërkoi masën e arrestit me burg për veprën penale marrëdhënie seksuale me të mitur e mbetur në tentativë, ndërsa avokati i mbrojtës pretendoi një masë më të butë sigurie, por nuk u pranua nga togat e zeza. Prokuroria disponon një filmim të bërë rastësisht nga një vajzë që tregon momentet e ngacmimit seksual, por i moshuari ka mohuar akuzat duke thënë se nuk ka ngacmuar as të miturën dhe as një vajzë tjetër. Kryeministri Edi Rama ka mbledhur në Dajt kabinetin qeveritar për të diskutuar prioritetet e mazhorancës socialiste në këtë vit elektoral. Mbledhja ka nisur në orën 10 dhe pritet të zgjasë deri pas dite në orën 18. Në mbledhje marrin pjesë edhe kryetarja e kuvendit Elisa Spiro Pali, kryesia e grupit parlamentar dhe drejtuesit e disa institucioneve. Diskutimi është ndarë në 4 bloqe. Bloku i parë është strategjia e komunikimit për ministrit dhe për partit. Bloku i dytë ka të bëj me qeverisjen, bloku për procesin e integrimit dhe në fund është raportimi i drejtorve të institucioneve. Kjo është mbledhja e parë që kryeministri Edi Rama zhvillon pas pushimeve verore. Në 8 shtator, lideri i mazhorancës do të mbledhë asamblen e Partisë Socialiste, do të zgjidhë kryesinë e do të caktojë drejtuesit politik që do të udhëheqin fushatën në 12 qarqet e vendit, duke përcaktuar ekipin me të cilin do të kërkojë të fitojë mandatin e katërt. Me mbylljen e pushimeve të verës, deputetët do t'i kthehen nesër punës me seancën e parë të sesionit të ri parlamentar. Forcat e mëdha do të mbledhin grupet përkatëse për të vendosur prioritetet e betejave politike, ku spikat kërkesa e opozitës për interpelancë me kryeministrin Rama për çështjen e mbetjeve. Nesër në orën 17, kuvendi zhvillon mbledhjen e parë pas pushimeve të verës, duke çelur kështu sezonin e ri politik. Për shkak se zgjedhjet e përgjithshme do të zhvillohen në pranverë, këto janë muajt e fundit të jetës së këtij parlamenti dhe për një pjesë të deputetëve këto do të jenë seancat e fundit ku ata do të marrin pjesë. Para mbledhjes së kuvendit, dy forcat kryesore politike do të mbledhin deputetët për të diskutuar prioritetet e betejës politike. Takimi i grupit parlamentar socialist do të zhvillohet në orën 10, ndërsa takimi i grupit të deputetëve demokrat do të zhvillohet në orën 12:30 minuta. Ndërkohë që në orën 11 do të zhvillohet konferenca kryetarëve, e cila do të miratojë kalendarin e punimeve të parlamentit për 3 javët e ardhshme. Në këtë kalendar, ligji më i rëndësishëm është ai për urdhrin e mjekut, ku janë vendosur rregullat e reja për mjekët që punojnë në spitale publike dhe ato private, në përpjekje për të përmirësuar shërbimin shëndetësor për qytetarët. Ndërkohë, opozita do të përpiqet të fokusojë debatin parlamentar tek çështja e mbetjeve toksike, që pak javë më parë u nisën nga porti i Durrësit drejt Tajlandës dhe Kinës. Partia Demokratike ka kërkuar interpelancë me kryeministrin Edi Rama për këtë çështje dhe po shqyrton hapësirat ligjore që të ngrejë komisione hetimor për të gjithë problematiken e mbetjeve të rrezikshme. Opozita gjithashtu do të përpiqet edhe një herë të gjejë konsensus me Partinë Socialiste për reformën zgjedhore dhe zbatimin e rekomandimeve të OSBE-ODIR-it për zgjedhjet. Pas votimit të korrikut, ku parlamenti adresoi vetëm çështjen e votës e migrantëve dhe modelin e hapjes së listës, palët do të ulen edhe një herë për të diskutuar ku mund të rishikohet ligji për probleme si shitblerja votës, përdorimi i administratës në zgjedhje apo edhe reformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pavarësisht se parlamenti është në detyrë deri në shtatorin e vitit të ardhshëm, ky është sesioni vetëm ku mazhoranca mund të ndërmarrë nisma që lidhen me taksat, pagat apo pensionet. Kodi zgjedhor ndalon qeverinë dhe mazhorancën që në këtë periudhë nga muaji janar deri në ditët e zgjedhjeve të marrë masa që sjellin përfitime për ndonjë kategori të caktuar. Për këtë arsye, të gjitha nismat që qeveria synon të ndërmarrë duhen kaluar në parlament deri në fund të këtij viti. Në muajin nëntor, presidenti i Republikës Bajram Begaj do të dekretoj datën e zgjedhjeve të përgjithshme dhe gjithë betejë politike në parlament apo jashtë tij do të fokusohet te kjo datë. Edi Rama dhe socialistët do të kërkojnë të vendosin një rekord të ri duke fituar mandatin e katërt, ndërkohë që Sali Berisha dhe demokratët do të synojnë të vinë në pushtet pas një opozite gjatë 12 vjeçare. Policia rrugore vjon masat ndëshkuese ndaj shoferve që janë kapur me thuajse dy fishin e shpejtësisë së lejuar. Radarët kanë fiksuar drejtues të mjeteve që kanë ecur edhe me 170 km/h, shpejtësi shumë herë më e madhe se ajo që parashikohet në kodin rrugor. Për të zbuluar këta shkelës, radarët dhe pajisjet inteligjente janë vendosur në disa akse rrugore problematike.
Gjatë një jave janë pezulluar afro 150 leje drejtimi për shpejtësi të lartë dhe përdorim të alkoolit në timon. Gjatë kësaj periudhe janë arrestuar 44 shofer, gjithashtu në të gjithë vendin janë vendosur mbi 23.000 gjoba. Shumë sipërmarrës janë gati të investojnë në sektorin e energjisë rinovueshme, por projektet e tyre kanë mbetur peng i mungesës së tokës. Këtij problemi deputetja socialiste Dona Bilali ka menduar t'i japë zgjidhje përmes shfrytëzimit të kullotave shtetërore. Deputetja Partisë Socialiste Dona Bilali gjatë një interviste për Vision Plus ka argumentuar arsyen dhe efektet e propozimit të saj ligjor, i cili parashikon që në sipërfaqe kullotash të lejohen investime për energjinë rinovueshme. Sipas Bilalit, janë të shumta aplikimet nga investitorë të huaj dhe vendas që kanë mbetur pezull, pasi hasin vështirësi në gjetjen e pronës. Ne synojmë të arrim që çdo investitor apo grup i madh i huaj investitorësh të huaj, por edhe vendas, të cilët kanë një kohë caktuar, të cilët kanë plotësuar gjithë dokumentacionin dhe dosjet janë gati për aplikim, po për shkak të këtij ngërçi ligjor nuk po arrin që të vënë në jetë investimet e tyre për të aderuar edhe për të qenë në të njëjtën gjatësi vale. Por edhe për të diversifikuar në burime, ne kemi më shumë nevojt për prodhuar më shumë energji nga burime alternative, sigurisht duke bërë këtë në nërë qëndrushme. Shqipëria ka rreth 300.000 hektarë sipërfaqe kullosore, një shifër kjo që është gati 19% e totalit të tokave në Shqipëri. Panelet diellore janë strukturat të përkohshme dhe nërhyrja në fondin total kullosor, i cili përbën 19% të sipërfaqes totale të Shqipërisë, pra është një sipërfaqe goxha e konsiderueshme, fillimisht nuk e prek, pra ai çmontohet në çdo moment. Subjektet kanë detyrim rehabilitimin në fund dhe baktit mundën sërish me vazhdu me kullot, pra nuk ka asnjë impakt negativ mjedisor. Që pas krizës e energjisë gjatë vitit 2022, ka një interes të shtuar për të fokusuar investimet në energjin nga dielli dhe era. Por ngërçi më i madh në vendin ton mbetet gjetja e pronës. Ndaj ky ndryshim ligjor sipas qeverisë do të hap rrugën për realizimin e investimeve të tilla, të nevojshme për Shqipërinë, e cila deri më tani është tërësisht e varur nga moti për prodhimin e energjisë. Në Durrës, interesi më i madh i të huajve këtë sezon veror ka qenë për amfiteatrin antik. Të dhënat flasin për një fluks të lartë vizitorësh që e kanë bërë pjesë të udhëtimit të tyre qytetin bregdetar. Amfiteatri antik i Durrësit shënoi një shifër rekord të personave që e kanë vizituar atë gjatë këtij viti. Më shumë se 14.000 persona vendase të huaj e kanë vizituar amfiteatrin nga janari deri në muajin korrik. Shifra në fjalë është më e larta e regjistruar ndonjëherë për një periudhë 6 mujore. Specialisti e Qendrës Muzeore Durrës, Jona Saraçi, shprehet se ritmi i vizitorëve ka qenë i lartë edhe gjatë muajit gusht. Si në vjeshtës gjithmonë ka qenë shumë e preferuar, duke qenë sepse dhe vapa edhe të gjitha këto kushte klimaterike kanë bërë që të jetë më e thjeshtë dhe më e rehatshme për të gjithë turistët dhe ne presim tani periudhën e gushtit sigurisht dhe shtator, tetor që ne të kemi dhe një rritje dhe më të ndjeshme dhe më të kënaqshme edhe për turistët. Edhe në këtë periudhë të vitit, vizitorët më të shumtë janë të huajt. Turistët shprehen se janë të apasionuar pas historisë dhe kur planifikuan ardhje në Shqipëri, mësuan edhe për amfiteatrin antik që gjendet në Durrës. It's so very nice or beautiful. Më pëlqen shumë këtu, më duket një vend i mrekullueshëm. Unë vi nga Slovakia dhe më pëlqen shumë historia. It's first time that we go to the Albania. Është hera e parë që vi në Shqipëri. Jam nga Polonia. Isha më parë në Vlorë dhe tani në Durrës. Është impresionuese se çfarë ka ndërtuar në këtë qytet. Pak muaj më parë vizitova Koloseun në Itali dhe më duket se është një strukturë ngjashme. Amfiteatri antik i përket periudhës së fillim shekullit të dytë dhe mendohet se kishte një kapacitet nga 15 deri në 20.000 spektatorë. E hëna e dy shtatorit shënon nisjen e sezonit të ri në Vision Plus. Informacioni, analiza, argëtimi, humori dhe spektakli përfshin të gjitha fushat dhe të gjitha grupmoshat. Këtë herë ekrani premton surpriza me garën e talenteve, emocionet e Champions League dhe formatin e ritë humorit nga Agron Llakaj.
Sezon i ri në Vision Plus fillon nga kjo e hënë, duke rikthyer në ekran të gjithë programet e ditës dhe mbrëmjes me ofertën më të balancuar generaliste që karakterizon programacionin e këtij televizioni. Ditanis me 7.5 me Alma Çelajn, Syrian Rahovën dhe bashkëpunëtorët e tyre, informacioni ndërthurur me biseda shoqërore në studio si dhe argëtimi për shtatshëm për mëngjeset e shpejta, por edhe ato të gjata deri në 9:30. Pushimet mbaruan? Pasdita juaj rigjen bashkutarin e saj. Vizioni pasdites rikthehet nga e hëna në të njëjtën në orën 17:50 për të plotësuar ditët tuaja. Në ndrejtimin e moderatores Brikena Prifti në një transmetim live, pasdita e shqiptarëve do të jetë mbushur me tematika sociale, ngjarje mbi aktualitetin, teksa premton të sjell histori dhe personazhe që mbizotërojnë si në botën reale, ashtu edhe në atë të rrjeteve sociale, histori njerëzore, reportazhe në terren e të tjerë. 14 milion 15 milion. Në mbrëmje fakte dhe ngjarjet parakalojnë në tryezën satirike të Fake Off. Mes fragmenteve nga lajmet e ditës të shoqërara me komente dhe batuta, çdo darkë bëhet marketuese në shoqërinë e Gonit dhe Jeffrit. Fake Off. Fake Off. Jemi ne Fake Off. Por ekrani surprizave Vision Plus këtë sezon vjen edhe me risi. Albanians Got Talent. Audicionet janë të hapura. Albania's Got Talent do të nisë rrugëtimin e tij për të zbuluar talentet e pa ekspozuara më parë. Një patent rekordesh ndërkombëtare që do të vinë në ekranin e Vision Plus në mesin e muajit tetor, duke vendosur këtë spektakël në majën e më të kërkuarve jo vetëm para ekranit, por edhe në rrjet. Albania's Got Talent ka filluar audicione në të gjithë vendin nën moton Shqipëria ka talent. Ka shumë media, fake news, propagandë. Edhe në këtë fillim sezoni nuk do të lërë pasill në fokus zhvillimet më pikante të politikës, veçanërisht përpara një viti elektoral. Kuovadis me Pranvera Borakajn do të jetë arena e debateve të mbrëmjes dhe do të vijojë të mbetet në koherencë nga kjo ente në orën 21. Kuovadis. Fundjava ajo që bën bashkë të gjithë familjen do t'ju mbajtë lidhur me ekranin e Vision Plus. Living Room, ndryshe nga sezoni i kaluar, do të vinë një takim të dyfish duke nisur të premte në orën 17:50 për të vijuar drejt shtunës në të njëjtën orë. Salloni i jetës së mirë, artit dhe stilit me Brunilda Lahen do të mirpresë të tjera histori, sekrete dhe personazhe që rrëfejnë përmes stilit të tyre të jetesës. Zemre e kompeticionit kryesor të futbolit për klube. Vision Plus ka menduar për të gjitha kategoritë. Këtë sezon televiziv, sporti bëhet edhe më i pranishëm. Të mërkurave ndeshjet e Champions League shoqërohen me komente dhe analiza në studio. Ndërsa të dielën në Studio Sport me Vilma Mashën do të diskutohet gjithçka rreth futbollit duke nisur prej orës 22. Hapësira pas edicionit qendror të lajmeve ditën e dielit takon zhvillimeve ekonomike. Gazetaria Raimonda Lejthia do të na shoqërojë me emisionin e saj e zon nga data 8 shtator në orën 19. 10:35. Çdo gjë nis dhe përfundon me ekonominë. Me këtë moto, ky program do të sjellë zërin e qytetarëve, bizneseve dhe ekspertëve lidhur me zhvillimet ekonomike në vend. E shtuna e humorit dhe argëtimit vjen me një format të ri, Papare Night nga ikona e humorit Agron Lakaj. Por të qeshurat nuk do të kursen as të dielën. Albano Bogdo pas daljes nga Ferma VIP do të shfaqet me një format të ri që ndërthur humorin të shoqëruar me komente mbi situata të aktualitetit për të mbyllur më së miri javën. Publikut besnik të serialeve nuk do t'ju mungojnë episodet e reja të serialit Kampion Rekordesh të orës 20, i pa epuri dhe finalja e serialit të orës 17, Dashuri e Hidhur. Sezoni i ri në Vision Plus balancon informimin me argëtimin duke ndërthurur pasionet dhe vlerat e krijimit televiziv sipas mënyrave gjithnjë në zhvillim të konsumit mediatik të publikut të çdo moshe. Sezoni i ri sapo ka nisur dhe premton surprizat e tjera për gjatë gjithë zhvillimit të tij. Ngjyra dhe atmosferë quhet ekspozita e pikturës e hapur së fundmi në Elbasan, pjesë e saj janë bërë disa artistë të rinj, punimet e të cilëve paraqesin pjesët më të bukura të qytetit. Qyteti i Elbasanit është sjell ndryshe nga disa të rinj të talentuar të cilët kanë pikturuar peizazhet të vendeve turistike të zonës. Pikturat u paraqitën në Muzeun Etnografik të qytetit gjatë një ekspozite dyditore që u quajt Ngjyra dhe Atmosferë. Ajo është zhvilluar në kujdesin e Bashkisë Elbasan, e cila synon t'i japë një mbështetje të rinjve që kanë talent. Më pëlqen që jam prezent dhe t'jem gjithmonë prezent në organizimet tila, që janë shumë vlefshme për gjithë artistët, jo vetëm të Elbasanit, apo breze, për gjithë moshat. Ka vështirësi,
normalisht. Vështirësia kryesore është në edhe në mendjen e gjithëve, edhe unë i kam hasë këto vështirësi, edhe më ndodhë shpesh që a do eci, a do bëj, po themi, do bëj një test mirë, apo do bëj karrierë, apo do jetë një profesion që unë do nxjerr të ardhura, do kem sukses në të ardhmen. Unë përderisa po më kam gul. Qytetarët e Elbasanit, të cilët ndoqën nga afër ekspozitën, shprehen se evente të tilla duhet të jenë edhe më të shpeshta. Mirë është, sepse të rritë të aktivizohen me aktivitetet ndryshme social-kulturore, shkputen nga veset jo të mirë të shoqërisë. Kjo është një ide dhe një mundësi shumë e mirë që të rinjve, të cilët janë të apasionuar pas këtij arti vërtet kaq të bukur, t'i japim një mundësi për të përcjellur talentet e tyre, edhe pse jo dhe njerëz të cilët kanë talente të fshehura të zbulohen në këto ekspozita. Ne jemi pensionistë dhe ne vimë, shohim, argëtohemi, dimë kulturën tonë, piktorëve të ardhshëm dhe atyre të kaluar. Po ama sa më shumë të jenë, më shumë aktivitete. Edhe du dhe njoftimi, për shembull, në lajmërim që të vinë. Bashkia Elbasan ka zhvilluar gjatë muajve të verës evente që në fokus kanë patur kthimin e artistëve të fushave të ndryshme që dëshirojnë të kontribuojnë për artin në qytetin e tyre të lindjes. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.